Sfida e shumëpritur mes Shqipërisë dhe Armenisë e vlefshme për eliminatorët e kampionatit evropian France 2016 kanë gjallur interesim të veçantë jo vetëm në media, por edhe në radhët e emrave të njohur të specialistëve të futbollit. Por si shihet kjo sfidë kuqezinjtëve në këndvështrimin e tyre? Për Adrianet kanë dhënë opinionin e tyre Shqyri Ballgjini, një emër i madh i futbollit kombëtar, Albert Bozhanaj, specialisti i futbollit dhe analisti Artur Korriku. Unë do thoya që këndvështrimi im për këtë ndeshje është besoj ai këndvështrim që është i gjithë shqiptarëve që besojnë dhe lusin që këtë ndeshje ne ta kalojmë me sukses. Por që duke parë në atë syrin që nuk mund të them dot specialist sepse ekranet e televizorit janë bllokuar nga specialistë tjerë, por në atë pak kontribut që kemi dhënë për futbollin shqiptar, do thoya që me këmbë në tokë fitoria do të jetë një rezultat më së i realizueshëm nga ekipi kombëtar i ynë. Megjithatë, e rëndësishme është që në një takim të mos dalësh i humbur, dhe kjo është shumë për ne. Fitoria padyshim që neve do të na çonte në një pozicion tepër të favorshëm për në kualifikimin e për në ndeshjet finale të kampionatit evropian. Shqipëria-Armenia është një ndeshje e rëndësishme për ekipin tonë. Qoftë edhe për blerat që mund të na japë rezultati, qoftë edhe për problemet e tjera që ka pasur ekipi jon kombëtar të më përpashme. Bëhet fjalë gjithmonë për ndeshjen me Serbinë, kur në datën 18 prill duhet të jepet edhe verdikti i gjykatës Lozanës për këtë ndeshje. Shpresojmë të fitojmë dhe të në busqesë edhe në fati që ta shikojmë njërë Shqipërinë në kupot e Europë, në kampionatin evropian. Të shineve të gjithë jemi, kemi kryu besushpërin ose kemi kryu idejnë që këse radhe neve duhet kualifikohemi. Edhe unë bëj pjesë ke ata që dëshiroj shumë këtë kualifikim, pasi kam shumë e shumë vide që shikoj futbol edhe që ende nuk e kemi realizuar një objektiv cili do ishe një objektiv madhor për futbolin tonë. Ndeshjen e shikoj si një sfidë shumë të rëndësishme, shumë të fortë, pasi luajnë dy skuadra që kanë pothuajse të njëjtin nivel futbolli, pavarësisht pozicionit që kanë në klasifikimin e skuadrave për këto eliminatore. Pra unë nuk e shikoj Armeninë si një kundërshtar të dobët, përkundër e shikoj si një rival shumë fort. Pasi bëjmë kemi edhe një lojë pak a shumë të ngjashme për sa i përket mënyrës se si funksionon skuadra. Por sa rëndësi me rezultatin në objektivat e kuqezinjtëve në rrugën drejt kualifikimit. Nëse në sport gjithmonë do të jenë rezultatet janë tre rezultate, prandaj ka edhe fitore, edhe barazim, ka edhe humje. Do të thonë, por mundësia më e madhe jona është që ne ta fitojmë nesër. Nëse ne nuk arrim ta fitojmë nesër, kjo nuk do të thotë sepse humëm gjithçka. Ashtu siç nuk do të thotë që edhe po ta fitojmë nesër ne fituam gjithçka. Mos harrojmë që fitoria e kësaj nesër do thojë do masë do të jetë edhe një shtys për vendimin e 18 prillit. Nga jo gjykata ndërkombëtare do thoja arbitrazhit, siç është gjykata e Hagës, e cila do të thojë që masë mund të ketë një indikim pozitiv fitoria jon kundër Armenisë, sepse të gjithë janë ndërgjeshëm që është një si thosh një poshtërsi, masë fjala poshtërsi nuk shon, po mund të përdoren edhe një term tjetër që masë do të ishte edhe më i rëndë dhe meriton çdo gjë ajo që na është bërë nga UEFA. Rezultati është më i rëndësishmi. Sa më pozitiv që tjetë, aq më mirë. Fitoria është super, por edhe barazimi do të ishte shumë i kënaqshëm për ne. Mos harroni që ekipi i Armenisë është një ekip i vështirë, nuk është një ekip i lehtë. Por domethënë rezultatet e saj kanë qenë relativisht befasuese dhe relativisht mira. Dhe gjithmonë është ndëshkuar në minutat e fundit. Po të shikoni statistikat, ekipi i Armenisë është ndëshkuar gjithmonë minutat e fundit, kështu që ekipi jonë do të ketë shumë kujdes për këtë ndeshje domthon, por të na marr një rezultat sa më pozitiv për ta kënaqur dhe ne si sportdashës, si specialist të kësaj fushë. Për mua kjo është ndeshje kyç. Nga kjo ndeshje varet shumë e suria e skuadrës tonë. Një rezultat pozitiv do ta çonte skuadrën tonë shumë pranë të paktën play-offit, për të mos thënë kualifikimit. Kështu që kjo edhe për Debiazën dhe për gjithë djemtë e kombëtarës është sfida më e rëndësishme e këtyre eliminatorëve.